mund të presësh ndonjë gjë të mirë nga kjo qeveri, edhe sikur ta votonim jo nesër, as pas një muaji, po qysh sot reformën për drejtësi? Dhe pyetja tjetër është, ne jemi duke bërë reformë apo revolucion? Kam frikë se prognoza është shumë e zymt. Është e pa precedent në Shqipëri që një pjesë e shtetit të ngrihet në revolt kundër pjesës tjetër. Kemi parë dhe bërë shumë këto vite, pa dyshim. Kishim shkuar deri te protestat para Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E kemi bërë herë ne, e herë Partia Socialiste, kur kemi qenë në opozitë. Edhe kjo vetë, si pas me, nuk është ndonjë histori për të krenuar. Por është gjithsesi e pakrahasueshme, sepse tek e fundit ishin partitë ato që ishin të pakënaqura dhe kishin hesape me institucionet. Kurse djen protest, ishte bashkia më e madhe e vendit, pushteti më i rëndësishëm pas kryeministrit, bashkë me një pjesë të parlamentit që ishte ngritur kundër pushtetit gjyqësor, për cilin po thuhet se është problemi kryesor që ka Shqipëria sot. Kam shumë rezerva për gjykatat dhe prokurorinë, por kur shoh turma militantësh të hakryer në dyert e tyre, që asnjëherë nuk është e vështirë për t'i mbledhur, jam në të gjitha rastet me drejtësinë, sepse besoj që ky është fundi i shtetit. Ndaj unë sot ftoj ministrin e drejtësisë të prononcohet. Ai nuk mund të fshihet, por duhet i dalë zot institucioneve të linjës. E ka detyrim kushtetues, por edhe politike moral po të doni. Dy ditë më parë reagoi për rrahjen barbare të një gazetari sportiv për shkak të një ndeshje futbolli dhe kërkoi dënimin ekzemplar të dhunuesve. Mirë bëri. E vlerësoi shumë si gest, por kjo që ndodhi dje është shumë më rënd. Është e vërtetë se aty nuk u rra njëri dhe as u vra dikush. Por mendoj se dje u dënua me vdekje pushteti gjyqësor mund mes ditës dhe mund mes Tiranës në syrin live të kamerave dhe publikut. Duhet t'ja kisha kërkuar në fakt të distancim të parit kryeministrit, por nuk e bëj dot, pasi kam bindjen që ai vetë qëndron prapa këtij agresionit pa imagjinueshëm mbi drejtësinë. Se në mos është vetë regjizori asaj shfaqjet neveritshme, Edi Rama shkëlqen me miratimin heshtje që i bën atij krimi politik dhe jo vetëm që po konsumoni për zgjedhur i tij në Bashkinë e Tiranës. Sepse në çdo vend tjetër normal, kryeministri ose do ta kishte shkarkuar në vend, ose do ta kishte çuar për ndjekje penale kryebashkiakun revolucionar. Por edhe po të mos e bënte ai, do të kishte dalë gjithë populli në rrugë dhe do të kishte përmbysur qytetin e dy. Kurse tek ne për shkak se jemi një vend anormal, dishepulli Ramës është ndrruar në heroin e ditës dhe në starin e shtypit, duke u krekosur si kaposh nga mëngjesi deri në darkë për atë që ka bërë. Dhe kjo mendoj që është e padurueshme. Ftoj po ashtu presidentin e Republikës, që do dalë në krah gjyqtarëve, jo për orët dhe makinat e shtrejta, as për vilat luksoze apo pasuritë e pajustifikuara, por që të kryen të pakërcënuar detyrën e tyre. Por aq kohë sa tien ato funksione. Është kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë dhe i takon ta bëjë dhe të qëndrojë fort. Opozitën gjithashtu, Partinë Demokratike në radhë të parë, si lokomotiva dhe forca udhëheqëse e saj. Nëse opozita hap rrugë, kur para syve të saj ekzekutohet njëra nga shtyllat e sistemit, me gjithë defektet që ai mund të ketë, mos prit që dikush tjetër ta bëjë. Të mos kemi asnjë kompleks se kush e dha lejen dhe pse e dha lejen. Ne nuk mbrojmë çështjen për parimin. Nuk ka shumë rëndësi për mbajtja e vendimit. Tek e fundit për atë punë është gjykata. Të vendos se kush e ka drejtën. Por gjykatat nuk mund të vendosin në trysninë e një pushteti që sillet si band, i cili dje kishte fytyrën dhe gjuhën e lëshuar të kryetarit të Bashkisë Tiranës. Kam edhe një kërkesë për ambasadorët e Perëndimit në Shqipëri, në mënyrë veçantë për zotin Lu dhe zonjën Vlautin. Ata kanë qenë mirëpritur në investimin e tyre për reformën drejtësi, e cila kemi rënë dakord gjithë se është e nevojshme për vendin. Dje ishin mysafirët e grupit ton parlamentar dhe patëm një diskutim të hapur dhe të frytshëm për atë që pritet prej nesh. Por me zhvillimet e fundit, ata mendojnë se duhet t'japin garanci. Jo thjesht për opozitën, por për shumicën e qytetarëve shqiptarë se kjo reformë nuk do të keq përdoret kundër tyre, nga një pushtet arrogant i cili dje tregoi kthetrat dhe dhëmbët. Ndryshe, ata do të bekonin kërbaçin e një regjimi të dhunshëm që shkel me këmbë mbi çdo ligj dhe parim. Nëse do të bënim një analogji me vendin e bekuar që përfaqëson zoti Lu, është njësoj sikur kryetari i bashkisë New Yorkut të merrte me vete gjysmën e kongresmenëve të partisë vet, bashkë me administratën dhe të shkonte të protestonte para gjykatës që fjala vjen Donald Trump
apo dikush tjetër, të mos ndërtonte aty ku nuk ishte qef ai, në Bronx, Brooklyn, Manhattan, pak rëndësi ka. Ju a them unë se çfarë do të ndodhte. Do të arrestonin pa dalë nga zyra. Por edhe sikur kjo të mos ndodhte, do të ngrihej në këmb e gjithë Amerika dhe do ta merrte përpara që të mos gjente vrim ku të futej. Natyrisht që unë nuk pretendoj aplikimin e standardeve të larta amerikane në Shqipëri, por edhe Shqipëria nuk është xhungël, ku mjafton të jesh në pushtet dhe mund të bësh gjithçka. Ndaj edhe ftesa ime për të nderuarit ambasadorë është që të mos heshtin para kësaj që po ndodh edhe para syve tyre, sepse kjo do ta kompromentonte shumë pozicionin e një arbitri të paanshëm. Sepse të paktën unë investimin e tyre të gjatë dhe persistent e kuptoj si një dëshirë qëllimirë që ky vend t'i afrohet Perëndimit dhe jo Republikave të Bananeve. Ndërkohë kam edhe një vërejtje për kolegët që morën pjesë në atë shfrym mizor dufesh politike. Nuk e kam zakon të merrem me asnjëri personalisht. Por ju nuk duhet të ishit aty. Sepse deputetët nuk mund të keq përdoren nga gjë Che Guevarist i vogël politik. Edhe sikur tu besohet gazetave që thonë se mund të bëhet një ditë kryeministër, sepse as kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Edhe nëse ju ka marrë në telefon Edi Rama, ju përsëri nuk duhet të shkoni aty. Se kryeministri duhet ta di se ju, se majoranca pra, nuk mund të jeni kurrë se si. Edhe qeveria, edhe gjykata, edhe policia, edhe prokuroria, edhe parlamenti, edhe shoqëria civile. Ajo kohë ka marrë fund, ndonë se ju përpiqeni të arrisilni duke na kujtuar linçimet mizore dhe publike të viteve 40-45. Mos mendoni kur se pushtetit t'jep automatikisht monopolin e drejtës dhe të vërtetës absolute. Unë e kam qartë se prej 3 vjetësh, që kur fituat zgjedhjet, ju keni ndorë shumë gjëra në këtë vend. Keni ndorë të grabisni taksa dhe prona, shpallni pa garë tendera dhe koncesione që qelben nga korrupsioni, të ndani paratë trafiqeve dhe drogës me bandët e krimit, t'jeni edhe miqt dhe sponsorët e Escobarëve të Ballkanit, e plot zhullume tjera kësaj natyre. Por duhet dini gjithashtu se nuk na keni ndorë as jetën dhe as lirit tona, të cilat jeni sigurt se do t'i mbrojmë me çdo shmim. Dhe në fund fare kam dy fjalë lidhur me debatin e këtyre ditëve për suverenitetin, i cili ka shpërthyer pas lajmit për pjesëmarrjen e ambasadorëve Lu dhe Vlautin në mbledhjet e grupeve më të mëdha parlamentare Kuvendit të Shqipërisë. I mirë kuptoj kolegët që kanë shprehur ose jo publikisht shqetësimin e tyre për këtë zhvillim të pashembullt, por në fakt më shumë bie dakord me zotin Lu, që thotë se situatat e pazakonta duan ndërhyrje të pazakonta. Po, le ta pranojmë me dhimbje që kjo është pasqyra e një katandisje të frikshme, ku kemi përfunduar si pa kuptuar gjithë. Sepse për fat keq, Shqipëria nuk është vend normal dhe nuk gaboj as pak, po të them se meritën kryesore për këtë anormalitet kuazi demokratik e ka kjo majorancë. Sepse duam apo s'duam ne, suverenitetin e këtij vendi më shumë se kushdo tjetër e përfaqëson qeveria. Dhe për sa kohë ajo do të gjendet nën kompleksin e mëkatarit, që është gati të bëjë urën vetëm që të mos ia quajnë për të madhe aferat, nuk duhet të pritur që këtë gjendje të ndryshojë opozita për sa kohë ajo të jetë e tillë. Personalisht, mendoj se koncepti i suverenitetit ka ndryshuar shumë, dhe se nuk mund të jetë më ai shekullit kaluar, dhe kjo nuk vlen vetëm për vendet e vogla si Shqipëria, por ndoshta edhe për vetë fuqitë më dha, ndoshta edhe për vetë Amerikën. Po për te i kësaj, unë vetë do të falja pa asnjë pendes një pjesë të suverenitetit të vendit tim, nëse nga kjo humbje do të kishte më pak korrupsion, më pak koncesione abuzive, më pak arrogancë, më pak taksa që nuk vijnë, më pak dhunë dhe presion ndaj drejtësisë dhe medias, më pak ose as pak shfaqje të pështira si ajo e djeshmja para gjykatës administrative, më shumë liri mendimi dhe tregu, më shumë humanizëm dhe më shumë mirëqenie dhe pagat larta për shqiptarët. Para disa muajsh pata një takim informal me dy udhëheqës të vetëvendosjes Kosovës, cilët kishin ardhur në Tiranë për shpjeguar aksionin e tyre kundër asaj që ata quhen Zajednica. Besoj se të gjithë jemi në një mendje se ata janë sovranistët më të shquar në trevat shqiptare. Dhe u thash mes tjerësh që ju në Kosovë keni shpëtuar nga disa smundjet tona pikërisht për shkak se keni suverenitet të sunguar. Sepse ndryshe nga ne, që kemi pasur suverenitet plot,
Kene qenë të kufizuar në marrën e disa vendimeve. E them me dhimbje këtë, por kjo është e vërteta për gjithë tradicionin tonë. Ne kemi marrë dhe po vazhdojmë të marrim vendime të rënda kundër vetvetes. Sepse sipas meje, sovraniteti as hahet dhe as shijohet, as merret me veten në shtëpi apo në varr. As u lihet trashëgim fëmijëve, të cilët mund zgjedhin një vend tjetër më të jetueshëm, nëse ti u bën fertë të ardhmen. Siç po e bëjmë në një farë mënyre, ndaj edhe shumica po kërkojnë që të ikin një orë më parë nga Shqipëria. Sepse ai nuk ka asnjë kuptim, nëse nuk shërben për ta bërë më të pasur, më të lirë dhe më të drejtë këtë vend. Sepse unë për vete nuk pres që të jem krenar për Shqipërinë vetëm se kombëtarja e futbollit është kualifikuar në kampionatin evropian. Madje nuk do të mjaftonte kjo, edhe sikur prishur mos qoftë të shpallej kampione e kontinentit. Ndaj edhe më duket jo racional ky vajtim solo apo në kor për sovranitetin sot, pasi kemi abuzuar tmerrsisht shumë me të në gjithë këto vite. Për gjitha këto arsye, gjykoj se do të ishte e mirëpritur çdo lëvizje politike që i shërben shërimit plagëve të thella që janë shkaktuar sistemit gjatë tranzicionit tonë të vështirë. Në këtë aspekt, e shikoj edhe reformën në drejtësi, por duke qëndruar fort bindjes time të palëkundur se ajo gjithsesi do të ishte e pamjaftueshme. Jo thjesht për atë maskaradë që ndodhi dje në dyert e gjykatës, po sepse sipas meje ky vend ka nevojë për një shkundje të thellë, një kontratë të re sociale, një reformë plot kushtetuese, ku reforma për drejtësi të jetë vetëm një kapitull i saj. Ju faleminderit.